Avokat Spartak Ngjela ka komentuar situatën politike në vend si dhe kaosin e shkaktuar nga deputetët e Berishës në kuvent. Sipas Ngjelës, 10 të çmendur nuk mund të bllokojnë shtetin, sepse mund të kenë ngarkesa mlefi, duan që të bllokojnë parlamentin. Po nëse ti mua më pushton parlamentin, unë nuk do shkatroj shtetin. Disa njerëz të papërgjegjshëm që nuk dinë çfarë shteti dhe politika, por nuk lejojnë që të zhvillohen komisionet. Atëherë majoranca nuk do shkojë në shtëpi të flerë, por ajo do gjejë një mënyrë për t'i bërë komisionet. Është majorancë. Bën ligjin nesër si të doj, 10 të çmendur nuk mund të blokojnë shtetin, sepse mund të kenë ngarkesa mlefi, duan që të blokojnë parlamentin dhe majoranca po i toleroj, edhe ajo bje në kanalin e antishtetit. E di gjykata këtë, por duhet të argumentoj, nuk shkatrohet shteti se duan 10 të çmendur. Nëse online ka falsifikime, duhet që ta çosh në një gjykat, atë e din deputetët që kanë marrë pjesë dhe kanë votuar, ata sa kohë nuk kanë asnjë rezervë, atëherë çdo gjë është normale, po këtu mungon shteti se ata i kapje dhe i fusje në burg, edhe të vuanin dënim disa vite, por kur mungon shteti, atëherë kanë gjetur këtë zgjidhje me komisionet, tha Ngjela. Më tej Ngjela u ndale dhe tek thirrja në spake ish presidentit Ilir Meta, sa i takon aferës së Qes Dia. Natyrisht ajo varet nga procedura, por s'kam parë që ai të shkel procedurat. Mosvajtja bën që të vendoset arresti dhe është i pandehur në gjendje të lirë dhe është gati dëshmitar. Ai është përgjigjur vajtjes në hetim. Hetimi pastaj është sekret, nënvizoi Ngjela. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.